identifikueshme dhe është arrogante. Gjatë kësaj kohe, pra sa kishte grev, për rreth 5 javë, pra pati diskutime nga eksponenteve vendosë për fripra kryeministin Kurti, duke quajtur se sindikatat të kapura, të ndikuara nga opozita, se po dëshirojnë pikrisht ta dobësojnë qeverin, ta rrëzojnë qeverin, është e tillë? Jo, kur s'ka qenë e tillë, sepse ne kemi po sindikatat kanë bo greva, kanë bo protesta, edhe tek ne kur kemi qenë në qeverisje, por ne kemi qenë më dialigus në këtë aspekt dhe kemi ullur, kemi diskutuar, kemi marrë shqecimit të tyra me të paracitur kërkesen, dërso vëdvendosa në kundushtim nga ne, ajo nuk e ka trajtuar bilis asë sindikatat të Kosovës. Ma shumë i ka konsideruar gati si sindikatat të Serbisë, sa si sindikatat të Kosovës. Dhe si pasoj... Se sindikatat Serbisë? Po me pas... E ka po si armicur, pra ndaj është mundu gjdo herë të nënshmoj, të nënshoj, edhe si të tilë, dhe më tho, edhe e ka paracitur që po dojmë i rëzur qeverin. Ne e dim shumë që ne ato sindikata, ka edhe partive të ndryshme, e kom përmen edhe në seans parlamentare, që e kom tho që ka udhëheqës të sindikatave që kanë qenë bështetës të vetëvendosjes. Edhe kjo është nuk ofshëci, struktura organizative tyre ka mësimdhans që kanë qenë mbështetës. Vetëm që kanë qenë në mbështetë të PDK-s, ose të partive tjera. Sigurisht që në këtë pjesë, gjitha partit politike kanë qenë mbështetës në disa sindikata, por në fund të ditës, pyetja lindë, a është e drejtë në kërkesë e tila, pa jo. Dhe sigurisht që për neve ka qenë në kërkesë e mbështetur në vërtetën dhe në mundësit, në pa mundësit që ata të ekzekutojnë të rritet pako për arsye se ka pos kriza ekonomike dhe ne kemi po të arsyeshme. Pra ndaj nuk qëndron asese kjo pjesë që ka qenë e partive politike opozitare, por ne kemi mbështet, që kam mbështet edhe vetë vendosja ma shumë kur ka qenë e opozit. Po ne kemi realizu kërkesat në kohën kur ata kam pos kërkesat. Pra mos ekzekutimi i bagave realisht në shpije në një, themi, rrug tjetër, gjithashtu me plët vështirësi, themi, sepse nuk është